Presidenti Lirmeta ka përshëndetur nismën e shoqërisë civile për konkretizimin e referendumeve, që sipas tij është një e drejtë e mohuar për shqiptarët. Meta tha se të gjithë qytetarët do të marrin pjesë në atë që e quajti referendumin e jashtëzakonshëm të 25 prillit. Sot shoqëria civile publikon nismën e saj për referendumin dhe projekt ligjin për referendumin. Pra se si të konkretizohet ky detyrim kushtetues që për 22 vjet i është mohu popullit shqiptar në mënyrën më demokratike dhe më të pabesë. Dhe dje, kryeministri ftoi shqiptarët 25 prill në një referendum të jashtëzakonshëm. Dhe jam i sigurt që gjithë shqiptarët do marrin pjesë në referendumin 25 prillit, edhe të gjithë do votojnë për Shqipërinë në Europë. Kreu i shtetit u shpreh se mungesa e demokracisë ka bërë që Shqipëria të mos jetë ende pjesë e BE-s. Duke ju referuar rrëzimit të dekretit të tij në parlament, Meta tha se 97 deputet vendosën të shtyjnë pa afat procesin e integrimit të Shqipërisë.